U rikthyem këtu bashkë në studio. Faleminderit shumë që vazhdoni të qëndroni me hashtag Gjesin. Kemi paralajmëruar që nga fillimi i emisionit një intervistë me MC Creation. Është intervista e parë pas lansimit të albumit që është bërë 8 orë më parë në platformat online. Muzika Altis është albumi i cili tash sa kohë është paralajmëruar për gjithë adhuruesit e Pintave. Pintat kanë cilë albumin e tyre të radhës, si duket fillim viti i gjen me një dhuratë për gjithë adhuruesit e shumt. Që i ka me MC Kresha dhe Elori Kalson këtë rast. Janë gjithse 11 këngë, dy prej tyre janë bashkëpunim, Elvana Gjata dhe Ledri Vula. Detajet e tjera do t'i diskutojmë bashkë me MC Kreshën që kemi lidhje direkte. Mirë me nxes, Kresh, dhe faleminderit shumë që na u bashkangjitë sot. Mirë me nxes, si e në mirë. Mirë jemi, të regon pak a e pa të fështirë, muqua, ta prishëm gjumin shumë herët. A jo, alarmi, se së që farës, kësha mujtë muqua. Ok, unë të regova që kjo është intervista e parë pas lancimit e albumit, realisht një album shumë i pritur nga ju, kemi parë postimet të ndryshme rrjetet sociale, se kur dhëtë publikohet, me zi përpres publikohet, pa është të dhe një mbështetje madhe ka qenë nga kolegët këto ditë rrjetet sociale. Si pëndirë që më në fundu u lancua? Mirë, pak ma shumë entuziast për me këshyra në rezultatin e qka pëdhe për ti, realisht këna punu për këtë albumë, presëm normal sukses, amo ma e rëndësishme një është që njerëzit e kanë dhe mëndëzi kanë pritë bashkë me njerë për mëndëzirë albumin edhe ta është të këshyrëm rezultatet e tina. Kreshun e dëgjova albumin pak në Spotify, sa pa ta mundësin këto orë të parat me nxezit me dëgjun nga nata e mbrëmshme, dhe realisht gjithmonë ju keni përshtatur kohës, ju keni përshtatur atmosferës, disponimit të përgjithshëm të shqiptarve lesht edhe adhruzve tuaj. Këngët ishin pak më të qeta e sa radhe në këtë pjesë të parë të albumit? Po, pjesa e parë është ma shumë pjesë dimnit, anë pjesa e dytë është ma shumë pjesë për verës, për kongë. Tjetër stili, këna bët dy zhanëve që me pas, që me thonë, shumë lëshë me rinjë, në anë, tjetëra anë, ma shumë i përshtatë kësë. Realisht, Kresh, puna me albumin e dim që është e vështirë, lyp një përkushtim shumë të madhë, keni qenë vështë një ndër të pare që keni realizuar albumet të ndryshme, albumet e cilat kanë thyë rekord shqitjesh, po ashtu kopje vizike, po ashtu online, kështu që keni sjell një trend shumë ndryshe saj përket albumeve, kemi shkuar vazhdimisht, kemi diskutuar vazhdimisht, kështu që e vështirë edhe e lodhshme kjo punë, Kresh, pavarësisht që janë bërë tash e sa vite karierë? Po, është, po, kur rria artiste kjo obligim për një knasht një, dhe në dhe sa ma shumë që shkojnë vjetë një është lypin ma shumë për i teje dhe realisht lypë edhe të vetë për vetës tonë, nuk ishë mujtë me konë kaqë letë mështë të kësha pas për shambull i partner që është festimi, një ekip që është pinti që e bojnë punën ma të leta, dhe në kërjeni për shambull dy persona, edhe realizimin një albumi është ma i letë për shak se gjysën e punës e bëndi kushtjetër, gjysën e punës te, adin është punë ekipore, nuk buat vishpini njerit, edhe kjo sukses nuk është individual, por është sukses ekipore. Realisht, Kresh, në shumë intervista në dhe shumë momente kërë keni pasë mundësime të flisni për muzikën, keni të rëguar shumë që e keni me shumë seriositet dhe e keni shumë të detajuar këtë pjesë. Zakonisht bashkëpunoni me studio të ndryshme dhe jashtë vendit që Del Soundi sa më i mirë dhe sa më original që është e mundur. Ka pasë një bashkëpunim të tilë dhe në këtë album? Po, po, gjithmonë, tradita vazhdojnë, kjo album është u inqizu, shumica u inqizu në në Gjermani edhe në Amerikë, amo ka pikongve që duhe dhe në Kosovë, a miksu e masterizu është krejt në Gjermani në Press Play. Dhe më thonë, realisht është një bashkëpunim si gjithë një i Pintit edhe i Press Playt. Diçka që është diskutuar shumë Kresh para se të lancoj albumi ishte emri i albumit. A e diskutojmë pak, pse pikërisht ky emër? Po, kër del albumi verës, adin pjesa tjetër e arsitën të një këtë pjesë. Ok, merë kuptim, ha? Dhe merë kuptimin, po. Realisht është diçka qka nëse e qyrë kë të më thonë qa komrana kontent i albumit, qa përmbon, përmbon kong që e në zakonisht ma natyres gangster rap dhe kong dashnisë, zakonisht dhe nësa në diqyrë shpa ka shumë muzike altis, dhe edhe u konë paka shumë një përzgjedhje
e momentit, për shtatë shumë me dy partët, se albume që del verës, do me thonë pjesa e dytë, se ko e më muzike altisa, për që ata është interesant që e u konë triki pëse e këna po që ashtu. Në këto 11 këngë, keni vendosur që ti keni dy të ftuar pjesë të albumit si pjesë të parë të këtij, kështu që Elvana Gjata dhe Ledri Vula, pse pikërisht këta dy apo diskutimet kanë qenë më të hershme që të jenë pjesë e albumit? Jo, kanë qenë edhe më të hershme, po pjesën e dytë i kena lanë zakonisht bashkëpunimit, për shkak se pjesa e dytë kërkon me një stil pak më okay. Që për shtatë të kohës, për që është arsyeja që këtë pjesën e parë ka pas ma pak bashkëpunime se sa në pjesën e dytë. Po vetë natyra e muzikës e ka përshkak se pjesën e parë të albumit, si që është ma herët, ka ma shumë kong gangsta dhe ka ma shumë kong të natyres dashnisë, pjesa e dytë ku me kong këtë tjetër stilë. Ok, realisht nga këto 11 këngë, ke ndonjë më për zemër, kresh, diçka që ndoshta ke punuar më shumë? Ja, cilëngisht e kiva për qefi në dorë, se cilëngisht të vyjë ma shumë dorë, edhe që këtë krymë punë ma shumë. Ok, e prita një përgjigje t'ilë, kresh, të realisht? Nuk unë është me hinë ekspozit një piktore dhe me thonë piktore, cila piktore është e ju t'ja favorita, dhe nësë është. Së më nëshme zgjedhë, se cila ka rëndësine veçanë. Po, po, sepse realisht pavarësisht që përkushtimi është i madhë në gjithdo këngë, gjithë artisht ndështëta në një periudhë kohore, se si do mos filansohet album, është një këngë që ndështëta e ka ma për qefi, sepse punohet në rrethana të ndryshme, punohet në kushtet të ndryshme, kështu që pashmangshëm lidhemi ndështëta ose emocionalisht ose profesionalisht me ndonjërën nga projektet. Andaj duke qenë kaq artisti detajum dhe i shumë i përkushtume, bëra edhe pytjen, sepse është të rëndësishme edhe këpje. Po, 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 e kam parasysh. Po, të përzgjedhje, që me thonë, definitive, për me thonë, jo, që kjo është e që më përqenë ma shumë ti. Varian, të në shia është se në relativ, edhe besej që edhe dhe gjusë, kërë ngujnë albumin, sëtë në është e dojnë një kongë, mas 3 dite, e dojnë një kongë të edhe, mas një ove, kënë varët pijani se më sinonë. Po, kresh, do t'jetë një album vizual, do t'lancohen me klipe disa prej këngëve deri në pjesën e dytë? Sot del një videoklip e albumit, tani ndërkohë vazhdojmë këshyrëm që nëse më rrinë koha me bo edhe nëj videoklip, se jo, nëse jo, atëherë së shpejti puna për tjetërin nuk bënë më nalë, që ata dhe jena pak në ngosht me kohë, ma shumë jena atë koncentrum që shmiri mi rëndit senë, se sa me qitë që përmës përta që përmës përta. Pa tjetër, kresh me të pytë nështëta për pjesën e dytër shumë herët, sepse sa doli e para, kështu që nështëta me elon të parem, por si do që tjetë unë si gazetari kam pytjet e mija nëse do të ketë bashkëpunime edhe në pjesën e dytë dhe që ka mund të pritë, të rëgove që do tjetë një dinamik tjetër e këngëve realisht që do të realizohen, por diçka tjetër me nga të rëgu për pjesën e dytë, mundemi? Po, bëse që kalzova bëllësana, budin saj për këtë pjesës dytë, ma mirë më smja hupë edhe në regull, e kuptaj. Rëndësim për fasisa, dhe në është... Pese që nuk kanë me dojtë të zhgënyë mjështë, të marë parasysh që na gjithë mëne jakë 100% shimë për i vetës, kanë e erë edhe 110%. Edhe mënohë me dojtë edhe për i vetës, për me mujtë me nëzirë një produkt sa matë mirë, edhe në që njezë me pëllqyë, me metë gjithë mënë hapë me kohën, edhe në është një... është një sfit, nuk është shumë letë kërë e ki sfit vetën, është pak e si kletë, që më thonë. Kresh, shumë knajtësimet pas në këtë intervjist, të falimderi shumë që më në abezuat këtë intervjist të parë, përvesej që në YouTube të ashtë kamo pa shumë këtë intervjist, sepse janë shumë kurios njerës me i di detajtë, unë për të falendroj shumë që u zgjove heret dhe në u bashkan gjitë në emision sot, shumë suksese në këtë album, pa vërështë që trendi album e vërë shumë i madhë momentalisht, keni qenë dërtë pare që keni sjellë këtë trend, kështu që falimderi që nuk po ndalën dhe po vazhdoni me bë muzikë, sepse realisht kjo është puna juaj dhe kështu kënaqem më shumë ti adhuruesit dhe mbi gjitha kemi nevojë për muzikë. Këtë ditë më së miri gjatë saj për ju dhe kështu që faleminderit shumë. Faleminderit juve, faleminderit këtë bashkëpunëtorëve që janë kanë këtë album, ndeshantit dëgjuesve se pa ta nuk ishim shumë ndoshta edhe hiç me nxjerr në treg këtë album. Dhe ju përshëndes Kosovë, më kam marrë malli për juve. Shihemi së shpejti, të na mirë. Të presim kresh, faleminderit shumë. Tum tum. Ciao. Ishte kresha kështu në këtë lidhje direkte, ku diskutuam sa i përket albumit të ti të fundit me Lyrical Sun, Pintat kanë cilë albumin, që tashmë adhuruesit mund të dëgjojnë në gjitha platformat online deri më tani. Do të kemi ndërprerje shumë shkurt?
dhe kthehemi me Top Shopin.